Përshëndetje shikues të nderuar. Sot do t'ju tregoj një recept të re dhe të mirë që ndoshta nuk e keni përgatitur deri më tash. Ajo është me mish pulës. Është një marinim I mishit pulës të cilin mundeni me përdor edhe në zgarr, edhe në furrë, edhe kudo të keni dëshirë me pjek. Apo doni në furrë, në një letër, apo doni në zgarr, apo doni në tigan. Por unë sot e zgjedha me provu më thonë është një tavë e të nxjerrëve të shaferit, e cila kjo mund të përdoret edhe të fërgoni në te, po ashtu mund të përdorni edhe si tavë brena me fut në furë, dhe unë e sot e përdora thjesht si një lloj zgare ashtu të këqyri se si të përgatisim mishin. Atëherë, për këtë marinim të mishit, ju nevojitet mishi bardhë, kryp, origano, biber, spes, ato që mas dëshires, pak magdanos, pak hudhër dhe diçka që nuk e keni përdojnë në shtadire me tash, është edhe një ajk. Atëherë e përgatit një në këtë mirë. Nëse keni copat e mishit, por para prakesht e terni mishin pak për më ju gjitë melmesa dhe me u bo marinimi maj mirë, atëherë e merni mishin edhe japini ujin e terni me letër kuzhine. E si dhe mos nëse kini të borës, atëherë kini me arrit me e tha plëtsisht. Atëherë e terni mirë kështu. Dhe nëse vreni që copat janë pravësisht pak matrasha për arsye se dani me fërgu, ose e vreni mos nuk munen mu pjek mirë, atëherë vetëm I ndani atë pjesën e trashë, të ndani pak ma ha. Tonë që kjo pjesë për shumë kështu, e mene e ndani për gjyshtë, sepse pjekit ma mirë, e shkurtoni kështu në mes. Edhe kjo është mirë. E preni kështu mishin për me mujtë dhe me thonë me hi ajo yndyra dhe pjekja në gjitha anë. Tonë është ma e mirë. Dhe pastaj kur të piqet duke si me qenë ajo pjesa e peshkut krapit, ashtu e ka në valë pamje. Dhe këtë jo është këto. Pastaj I shtoni krep, oregano, piper të esit, që tashmo është ka shëqëran që sa më muja dhe jam shumë e knaqën me te. Me në mes po ashtu të isit, e cila është shumë e mirë dhe shishme. Edhe piper të zi. Hudhër, pak sa përshije. Pak vaj. Pasi keni me fërgu, nuk isha praktiku me qitë vaj të lirit, por vaj të tjesht të rënda. Dhe e merni një ajk, ja shtoni. Arsyeja pse I vihet ajka është sepse e zbut mishin edhe gjatë fërgimit e mand të butë. Dhe më thonë është një shije shumë e mirë, dhe më thonë një mënyrë e re e marinimit e mishit. Edhe këto e përcini mirë. Dhe këj mish tani është I gatshëm, I marinuar, të cilin mund të përdorni, të piqni në furë, në zgarë, kudo që të shironi. Dhe këto e leni kështu, e mbuloni me një folit plastikës. Dhe e leni dikun në vend të ftohtë në frigorifer, 30 deri në 40 minutë.
40 minuta u ban, dhe kjo besoj që është bo gati. Shumë mirë, e me në vojen. Pas jo është me ajk, pa tjetër du të veni pak ma shumë vaj, për asyje se ka mundësi me unë gjitë. Dhe më thonë, edhe pse këto të nxirët e shafirët pëthuja se s'ka nevoj shumë pak, por është në pytje një mënyrë e fërgimit, sa që duhet pak me qenë ma shumë vaj. Sigurisht do të pytje një ku e ka marë mishin, po ku tjetër vetëse në shpalë. Aty i gjeni shumë mishnat dhe peshqit e gjanat shumë të fresta dhe të mira. Ndaj, e bërë këtu. Në thënë që ja është një mënyrë e përgimit, një të nxjerë të shaferet, endë, si me përgu dikun në zgarë. Gjyra është shumë e mirë, aroma është shumë e mirë, ta është të vesh për prisje më përgu. I përgoni një onë që dikun 4 diri në 5 minuta dhe në anën tjetër, dhe më thonë përra përsi dikun për 50 minuta, të jënë gjatëshme. Dhe mishi u poqë, 7 minuta në anë një anë, 7 minuta në anën tjetër dhe është i gashëm, që vesh ka fillu me u derë prej piknik, një aromë fantastike e mirë, mishi freskët, edhe kështu që kërisht mund të servojt. Këtë mish mund të kombinoni me qka do që dëshironi. Mund të hani edhe kështu thot, ose me pilav, ose me kuskus, ose me pyre të ndryshme, por unë ju kisha preferu që mos të lodheni, ta merni një salë domatesh, e cila është e gatshme dhe shumë e mirë, e Santa Maria, të cilë mund të gjeni në shpatë. Dhe në është një salë fantastike, shumë e mirë dhe nuk keni nevojë me ullodhë. Shikuç të nderuar, ishte kjo receta për një marinim shumë të shishëm dhe shumë të mirë me mish pulës. Deri në emisionin e ardhshëm, unë ju përshëndes duke ju uruar gjatë të mirë.